Komisioni shtetëror i zgjedhjeve ka gjobitur me 100 mijë lekë kryetaren e bashkisë Durrësit, Emriana Sako, pasi ajo ka përdorur ambientet e një shkolle për të bërë fushatë zgjedhore. Vendimi është marrë pas kallëzimit të bërë nga qendresa qytetare. Po kështu, është gjobitur me 5000 lekë të rinjë dhe drejtuesi i kësaj shkolle, Armath, shtetasi Vlash Dota. Referuar njoftimit zyrtar, komisioneri vendosi sankcionin administrativ me gjob ndaj drejtorit të shkollës nëntëvjeçare me 5000 lekë dhe sankcionin administrativ me gjob ndaj kandidatit për kryetar bashkie në bashkinë e Durrësit, të propozuar nga subjekti zgjedhor Partia Socialiste, zonja Emriana Sako, në shumën 100.000 lekë.